dita. Thonjëzat. Që janë thonjëzat? Dy shenja fare të shkurtra, të cilat studiohen te shenjat e piksimit. Po kur vendosen ato? Në cilat raste? Në të gjitha këto kanale komunikimi që kemi tashmë, që na serviren, si që janë formatet e ndryshme televizive informuese, apo edhe portalet, më ka rastisur të shoh fjali si tituj të shkurtër, të cilët për shkak të formatit, her pas here, ose më saktë në shumicën e rasteve, janë pa shenja piksimi, pa presje, pa dy pikat dhe thonjëzat, të cilat kam zgjedhur t'i trajtoj sot. Në qoftë se kemi një emër të përgjithshëm, një profesion të caktuar që mund tjetë një gazetar, artist, politikan, trajner futbolli, i cili ka thënë diçka. Pas emrit të ti, që mund tjetë i përveçëm ose i përgjithshëm vetëm profesioni, duhen vënë dy pika, të cilat para përgatitin lexuesin dhe shikuesit për një thënje që ai e ka thënë në ligjërat të drejtë. Dhe nëse ka ndodhur kështu, kjo thënje duhet futur mes thonjëzash. Nga vetë emri, thonjëza do të thotë që dikush ka thënë diçka. Gjithashtu, thonjëzat janë shumë të rëndësishme edhe kur brenda një teksti të caktuar, të shkruar, apo edhe të lexuar diku, në një broshur të vogël për shembull, të shkurtër, ne përmendim emra dhe emërtime, shkollash, institucionesh, rrugësh, bulevardesh, ekspozitash të ndryshme. Nuk kuptohet nëse kam të bëj me një emër të përveçëm, apo me një emërtim. Dhe pse kjo gjë? Nga mungesa e thonjëzave. Për shembull, në qoftë se themi sipas shqiptarja.com, në këtë rast shqiptarja.com duhet futur mes thonjëzash, sepse kuptojmë që kemi të bëjmë me gazetën ose me portalin online. Ose në qoftë se shkojmë të vizitojmë një ekspozit të caktuar, apo edhe bunk art, për shembull. Kjo duhet futur mes thonjëzash, sepse është emërtim i plot i një ekspozite të caktuar. Disa fjalë duket se janë njësoj dhe duket se vetëm një gërm bën dallimin. Për shembull, cilën duhet të zgjedhim? Për shkoj apo për shkroj? Më ka rastisur të dëgjoj gazetar të cilët thonë ajo e përshkroi rrugën. Në këtë rast, teksa konteksti kishte të bënte me një njeri që ecte dhe jo me një njeri që shkruante, që përshkruante diçka. Folja përshkoi në kohën e kryer të thjesht bën përshkoi dhe folja përshkruaj në kohën e kryer të thjesht bën përshkroj. Pra janë dy folje tërësisht të ndryshme, që tregojnë dy veprime të ndryshme. Përshkoj është kur ti shkon përgjatë një rrugë të caktuar, përgjatë një itinerari të caktuar, e formuar nga rënja shkoj dhe parashtesa për, ndërsa përshkroj do të thotë të përshkruash një mjedis të caktuar, një individ, si pas cilësive të ti, të pamjes e jashme, apo dhe karakteriale. Pra kujdes, përshkoj dhe përshkroj janë dy folje që kursesi nuk mund të zëvendësojnë njëra tjetrën. Gjithashtu, shurdhim apo shurdhërim? Shurdhim është një emër jo konkret që formohet nga rënja e foljes shurdhoj, ndërsa shurdhërim i bie që të formohet nga mbiemri i shurdhër e shurdhër. Në gjuhën shqipe, emrat jo konkret nuk formohen nga mbiemrat, por nga foljet. Atëherë, nga shurdhoj, rënja është shurdh, shtojmë prapashtesën im dhe formohet emri jo konkret shurdhim dhe jo shurdhërim, duke krijuar një aliteracion paksa hokatar. Për kureshtjen tuaj, fjala e huaj që kam zgjedhur për sot është abrogoj. Abrogoj, abrogim, një term që vjen nga fusha legjislative e formulimit, hartimit, kthimit të ligjeve, akteve normative, urdhrave, normave, neneve të ndryshme. Me rënë nga latinishtja abrogare, ab do të thot nga dhe rogare do të thot të kërkosh. Pra, në kuptimin e saj kryesor, dikush kërkon shfuqizimin e një urdhri të një neni nëpërmjet një akti normativ publik që ka fuqi publike.
Pra, nëse një urdhër ka hyrë në fuqi, ne po kërkojmë shfuqizimin e tij. Të themi shfuqizimi i një ligji dhe jo abrogimi i tij, sepse termat mund të përdoren nga specialistë të një fushë të caktuar nëse ata komunikojnë vetëm me njëri tjetrin. Kur dilet jashtë murave të institucionit dhe për më tepër ju drejtohemi personave që na dëgjojnë, njerëzve të cilët duhet të kuptojnë, është mirë të përdorim termat shqip, të cilët ekzistojnë. Ju falenderoj dhe ju jap takim radhës tjetër. Miru pafshim.